Në fakt, ne shqiptarët jemi shumë të lidhur me kuzhinën italiane, recetat që gatuajmë edhe në shtëpi kryesisht I kemi të përafërta me kuzhinën italiane, madje shpeshherë I bëjmë edhe më mirë. Në fakt, të flasim në këto momente për sa I përket kuzhinës italiane, kulturës së tyre, kulinarisë së tyre, me një gazetar I cili e njeh shumë mirë Italinë, ka jetuar 20 vite, Mirton Resuli, mirë se erdhe, Mirton. Mirë se erdhe, Faleminderit për ftesën, faleminderit. 20 vite janë goxha në Itali tani, o je bërë italiano s'ka. Teknikisht po, jam italiane në testa, por unë kam ikur 9 vjeç, jam kësoj 30, kështu që imagjinoni, e njoh, është pjesë e jetës time. 9 vjeç? 9 vjeç. Da me thënë, e mban mend takimin e parë, momentin e parë me Italinë? E mbaj mend dhe ka qenë shumë I veçantë dhe ka të bëjë me kulinarinë, sepse sa shkoj në Rom, kam jetuar në Rom, më pret babai im atëherë, dhe faktikisht më ble një akullore. Ishte 1991, më kuptoni, ishte një akullore kaq e madhe. Ku kishim parë në të shkretët? Ku kishim parë në të shkretët, shu, dhe unë hëngra pak nga ajo, pastaj kam hedhur në tevere, në lumin e... Aq më duke diçka e çuditshme, domethënë. Kjo ka qenë impakt pak traumatik me kuzhinën italiane, por që... Megjithatë, kuzhina italiane, se kur thua Itali, thua të finesën, por është e bollshme kuzhina italiane. Shumë e bollshme. Është diçka që në fakt edhe për mua e diferencion me një shkollë tjetër të kuzhinës botërore ku ka kompeticion me Italinë që është Franca. Franca, në fakt, kuzhina franceze është shumë e rafinuar, por edhe porcionet janë pak, domethënë, të rafinuar në këtë sens. Kurse Italia mbahet, le të themi, për një porcion pak më të bollshëm edhe për ingredientët pak më... Marrëdhënia juaj me lasagnën? Lasagna është një nga pjatat e mia të preferuara. Nuk e di a dinit, më keni ftuar për këtë, nuk e dinit besoj këtë gjë, po është një nga pjatat e mia të preferuara, dhe është një must, domethënë në Itali. Pra, bashkë me pizzën, le të themi që ndihet. Më shumë është pizza apo lasagna sipas mendimit tënd? Dgjoj, pizza ka marrë tani një famë botërore ku patjetër është dhe më e shpejt në përgatitje. Kam përshtypjen kjo ndikon më së shumti çështja e shpejtësisë. Se këtu është problemi I lasagna. Lasagna në radh parë ta vëmë çik gjeografik se Italia shumë e madhe, një vend shumë I madh. Emilia Romagna, pra rajoni I Emilia Romagnës dhe Bologna, le të themi, është kryeqendra dhe kryeqyteti I lasagnës, le të themi. Lasagnës tradicionale ashtu siç e njohim ne. Edhe pse ka një qytet tjetër që është Napoli, që mbahet për një tjetër tip lasagne, që ne nuk e përdorim shumë, por që është me salcice, me mozzarella, e me kështu gjësh, gjë që nuk përdoret në variantin klasik, le të themi. Pak e din këtë, por në Itali domethënë ka një bëjnë këtë diferencën. Problemi I lasagnën është që italianët janë fanatik, jo vetëm për lasagne, por çfarë lloj gatimi, janë fanatik të bërës vetë të gjithçkaje. Pra, nuk është se blejnë të para përgatitura, salsat e gatshme. Vetëm mishi, domethënë, duhet nga 2 deri në 3 orë për të përgatitur. Minimumi, për thonë, për të qenë I mirë, domethënë. Kështu që imagjinoni ju të gjithë ne kemi kohë 2-3 orë për këtë gjë. Pra ndaj bëjnë dhe diferencën pjatat e tyre. Është e vërtetë, edhe këtu në fakt, edhe në Shqipëri tani kemi një panoram edhe restorantesh, goxhat, dhe ndjehet kur... Që janë kthyer tek artizanalja, që I bëjnë vetë me do. Absolutisht, edhe ndjehet ama kuzhinieri për shumë italian, se ka shumë kuzhinier italian, ose ai që ka jetuar në Itali, sepse dita bëjnë ndryshe edhe, domethënë, shpenzon pak më shumë kohë në përgatitjen e këtyre. Diçka do të thoja për lasagnën se është ndoshta një nga recetat më të hershme të kuzhinës italiane, ndoshta e para, mund të themi. Shumë e lashtë. I pari që shekullit të 15 kanë përshtypjen. Jo, më përpara është një shkrimtar latin në 30 para erës tonë, para Krishtit, që flet për një recetë që është e përafërt, po le themi 90% njësoj me lasagnën e sotshme. Dhe gjatë historisë është përdorur shumë shpesh, për shembull marinarët e përdorin lasagnën si ushqimin e tyre, sepse jep shumë kalori
dhe mbahet në kohë, mund ta hash, më ruhet edhe mund ta hash edhe mas 2-3 ditësh për shembull, nëse ruhet në kushtet e duhura. Në kushtet e duhura dhe është e mirë, nuk e humb atë, Shijon, edhe ngrohtë dhe ftohtë. Dhe ftohtë, patjetër. Po, shumë vërtet. A është vërtet që në vitin 1935 sikur është bërë më e famshme për botën? Paktën shumë nga informacionet që rastisa unë. Dëgjoj, është shumë vonë, nëse është e vërtetë. Është shumë vonë, po pak a shumë gjithë recetat italiane janë bërë të famshme në botë në atë periudhë. Për shembull edhe një tjetër pjatë, themi carbonarën, që e famshme. Është bërë e famshme atë sepse nga imigracioni italian, sidomos në Amerikë, po edhe në vendet e tjera të Europës, patjetër aty është përhapur kuzhina italiane, domethënë në vitet 20-30, domethënë, edhe është bërë e famshme sepse normalisht ka një standard më të lartë dhe është më e shijshme se në vendet Danimarka, Gjermania, nuk kanë ka shumë pjatë. Prandaj është edhe kjo koha, domethënë. Si Gjermania vetëm vrustet dhe kartofën, do të thonë që janë patatet dhe salcice kanë. Kështu që besoj që është një recetë shumë e famshme, shumë e njohur, shumë e shijshme. Shumë e shijshme. Ju vetë, çfarë pjatash të pëlqejnë më shumë nga kuzhina italiane dhe çfarë gatuan më së miri? Sigurisht pastat janë më mirë. Pastat primit, siç thonë italianët, pastat më preferoj edhe këto linguinet për shembull, sidomos me kakaleca, më pëlqen shumë, domethënë, linguina me kakaleca dhe kunguj. Edhe kunguj. Kunguj dhe karkaleci thonë që shkon në mënyrë kombinimi më i mirë që mund t'i bëhet një paste. Absolutisht. Tek ëmbëlsirat? Te ëmbëlsirat, patjetër, nuk jam aq i zotit ti gatuaj ëmbëlsirat, por patjetër ti provoj. Tiramisuja është tipike italiane. Tipike dhe ajo ka ndryshime shumë të mëdha. Në zonë zonë, sidomos në përgatitjen, disa i shtojnë shumë kakao, disa tjerë nuk i shtojnë fare kakao dhe nuk ka fare kafe brenda. Ka vetëm kremin edhe pjesën e kekut. Absolutisht, por në Rom tani është një restorant, një pasticcerie që quhet Pompi, që është shumë e famshme, ndoshta më e famshme, që nuk përgatit fare me kafe, po e përgatit me lule shtrydhe, me pistash, me gjëra të tilla, dhe është fantastike. Pra, tiramisuja mund bëhet me variante të ndryshme dhe të jenë pa aq të mira. Në fakt, ajo që më pëlqen nga Italia, nga Franca, recetat e tyre tipike, si për shembull në dyqanet e ndryshme të akullores apo të kafes, janë tipike që radha është aq e gjatë nga gjithë turistët, sepse ato kanë recetën origjinale, sikurse ndodh edhe me picat në disa restorante apo lokale në Rom. Gjithashtu edhe me lasagnën, edhe lasagna ka pikat e veta ku mund të hahet ashtu siç duhet. Në Shqipëri, ke gjetur ndonjë vend që vërtet i përshtatet kuzhinës italiane apo i gatuan vetë më mirë? Pa thënë ndonjëherë. Pa emra. Je gazetare, ti e kupton. E kuptoj vetë. Dëgjoj, unë para se të kthehemi në Shqipëri në 2011-ën, kam marrë periodikisht, normalisht, siç vinë në verë, emigrantë në verë ose për festat. Dhe patjetër më mungonte ajo autenticiteti italian në përgatitje. Pra, ishte shumë emra italian, restorant italian, po gjërat që përgatiten nuk kishin atë shijen italian. Dua të them që vitet e fundit, 4-5 vitet e fundit, ka një ndryshim në Tiranë, paktën në këtë pjesë. Hahet shumë mirë. Shumë mirë në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe ka një gjë tjetër që është shumë e rëndësishme. Ka një komunitet italian, gjithmonë në rritje, më të gjerë, dhe ato kanë standardet e tyre. Pra, edhe restorantet tani po i përshtaten, edhe shpeshherë edhe shefat e kuzhinës janë vetë italianë. Kështu që kjo afërsi me Italinë na ka bërë shumë mirë. Këto vitet e fundit, edhe papunësia në Itali, ku një pjesë shumë e madhe italianëve po punojnë në vendin tonë. Është një bekim ndoshta, paktën në pjesën e gastronomisë është një bekim. Sikurse shtetet e tjera rreth kanë qenë të bekuar në punën e krahut që shqiptarët kanë bërë si në Greqi edhe në Itali. Absolutisht. Në këtë rast kemi qenë ne të bekuar se kemi punuar shumë si kafsh, po italianët vinë për shef këtu. Disa mirë jetohet në Shqipëri për italianët. Shumë. Kështu që është perfekt. Faleminderit shumë. Ne të falenderojmë për prezencën në studio. Edhe do të ndalemi tani në një tjetër recetë që është sërish lasagna, por në një mënyrë tjetër.
Kemi ndarë me ju receta të ndryshme, si receta tradicionale e lasagnas, receta bolognese, gjithashtu recet me lasagna me perime, por tani do ndalim në një pjesë shumë interesante, pasi do ndaj me ju një recet shumë të veçantë me lasagna me fruta deti. Unë për herë të parë dëgjova dhe me ndihmën e Ildit që ma shpjegoi. Ilt, faleminderit shumë që na mbritën në restorant. Faleminderit që u erdhët prapë, është kënaqësi që ju ishi këtu. Gjithashtu, tani, unë e shpjegova pak që ne kemi dëgjuar receta me lasagna, po kjo me fruta deti është pak sa e veçantë. Vërtet është shumë e veçantë këtu për vendin tonë, në vendet e tjera jo shumë e veçantë. Ti e ke marrë nga ndonjë vend? Unë e kam marrë nga Italia, është një recetë e lehtë për të gatuar, po shumë e shijshme, vërtet shumë e shijshme. Sigurisht, këtë frutat e detit dhe mos jetë e shijshme. Është në mënyrë të shumë të veçantë, që do ta shohim tash pas pak. Fantastike. Nga do t'ja fillojmë, shikoj që ke bërë gati petat e lasagna. Për e kësaj pjate na duhen, siç thamë, frutat e detit, kallamar, karkaleci, milljet, na duhet pomodorini i prejer katësh, djath grana, i grir merende, milli, qumshti, klip, majdanoz, vaj ekstra, piper, edhe normal petat e lasagnas. Për këtë recet petat do t'i zgjejmë paraprakisht, sepse shikoj që ke vënë tigani në zjarr. Kam vendosur unin që të zije, edhe pastaj petat duhet i zim gjysmë, se po ato nëse e kalojnë gjysë zjere, ato nuk gatuan ashtu siç duhen, ose siç demi ne të nxjerrim këtë recetën tonë. Do i kemi me kujdes të madh, sepse të thash edhe një herë tjetër, nëse këto gatuan më tepër se sa duhet, nuk bëhet ashtu siç. Rrezikojnë të na prishën petët apo jo? Prishën, jo. Shpërbërja petës nuk ka problem se shpërbëret peta. Po për një person që do ta shijoj nuk e ka shijen e dua. Tash i vazhdoj me zjerin e petave. I hedhim të gjitha ndërkohë? Do kemi kujdes të hedhim bashkë, mos të hedhim gjitha bashkë, për arsye sepse këto kanë veti të ngjiten njëra me tjetrën. I japim një përzierje të lehtë. Kjo menu është vërtet shumë e veçantë. Derisa, ti si e dallon që peta është gati për ta hequr? Po, ne dallojmë edhe me sy, kupton, po pra teleshikuesit që po na ndjekin, 2 minuta e gjysmë, 3 minuta. Okej, kaq është koha e nevojshme. Kaq është koha e nevojshme. Shikoj që ke marrë dhe një tas me akull, do të kalosh pas zgjerjes të hedhësh petat aty? Është për arsye sepse kjo, momentin që hiqet nga uji i nxehtë, nuk do të ketë më zgjerje, sepse po nuk e vendosim në një enë me ujë të ftohtë, ajo vazhdon prapë zgjerjen edhe nuk na del ashtu siç duhet. Prandaj që pasi e heqim nga këtu e kalojmë në ujë me akull, e pastaj e kalojmë tek piceta që do ta fshijmë, që të kollohet uji. Fantastike. Tash pasi këto kanë marrë gjysën e zjerës, i kalojmë në ujë të ftohtë. Sa këto të marrin ftofin, ne vendosim të tjerat. Tash i vazhdojmë të nxjerrim nga uji. Kjo do të ketë kujdes se do thahet plotësisht, nuk do vendoset me ujë. Pra, fakti që kemi vendosur në këtë enën me pecet do thotë që do thiti lagështinë dhe ujin që ka marrë lasagna. Sepse po e lamë ne me ujë, ajo do krijojë në fund tavës ku ne do e pjekim, do krijojë një shtesë të papëlqyeshme. Edhe këtë teknik nuk e kishim parë ndonjëherë. Jo, vërtet është shumë e veçantë. Tash i vendosim një picet tjetër nga sipër. Kemi përfunduar me gjithë petat e lasagnas që kemi mbuluar. Tani do të bëjmë. Tash do vazhdojmë të përgatisim beshamelin. Një lasagna nuk mund të kuptohet pa beshamelin, për recetën e famshme italiane. Në vritet vaj ekstra. Dy lugë e gjysmë. Vardisim pak derisa të marrë një skuqe të lehtë, jo të nxirë. Shtojmë
shumë pak miell. Shtojmë sasinë e qumshtit. Të rastin e mëritet vetëm gjysmë litri qumësht. Dhe përzim derisa këtë fillojë të marrë një tarsi. Pasi kjo ka vazhduar trashjen, e fikim, ka marrë një trashje tamam si duhet. Po një masë kremose. Tash vazhdojmë me përgatitjen e pjatës. Na duhet pak vaj. Lyhem pak fundin e tavës e enës, po do përdorim sepse efekti është mos në gjisë, edhe t'i jap një shije sepse vaji ekstra, si që dim, ka një shije shumë të mirë, edhe shtojmë një shtesë shumë të vogël beshamel. Tash vazhdojmë me petat. Siç thamë, kemi lënë gjysmë të zjera, kemi kaluar me ujë të ftohtë. Vazhdojmë me kallamarin. Siç thamë më përpara, këto do të jenë të freskëta normal, nuk do të rrinë më tepër se 2 ditë në frigorifer. Edhe mënyra që të vënosim këtu nuk do të jenë as zjera, as të skuqura, do të jenë kështu siç janë krudo. Nuk duhet kalojnë paraprakisht në tigana. Jo, gjashtë sepse do kenë pjekjen e vet në brenda në furrë dhe do shlojnë shijen e saj. Lëngun e saj do e shlojnë brenda pjatës që kemi përgatit dhe ka një shije shumë të veçantë. Tash vazhdojmë me përgatitjen. Shtojmë kallamar. Kakalecin. Pomodorini. Pak klip. Edhe piper. Djath granat e grillë me feta. Tash vazhdojmë po prapë në këtë lloj modeli, vazhdojmë edhe pjesën tjetër. Do të shpjegoj diçka, sepse i holla pomodorin, ne shumë vete nuk e përdorin pomodorin brenda kur piqet në furrë, në holla për arsye sepse kjo pat pomodori i kësaj jep plus që jep shijen e pomodorinit të freskët tamam si duhet, edhe shkon shumë mirë me frutat e detit, po edhe pjata mos dalë shumë e thatë. Një masë e lëngshme, po që ndihmon edhe frutat e detit që të marrin një shije sa më të mirë. Se si që dim, gjërat shkojnë me pomodorinin, pothuajse të gjitha gjërat e kuzhinës. Tash vazhdojmë edhe me shtresën tjetër. Po njësoj. Këtë mund të bëjmë ose me 2 shtresa ose me 3, nuk ka problem. Se nga sasia që këto kanë frutat e detit, mund të dalin edhe me 2 sepse del sasia trash. Tani midje do të vendosim në fund fare. Vendosim në fund fare. Këtë mëshëm të kamë edhe guacka. Këto s'ka problem se si i hedh, mund është të hedhësh edhe mënyrë të rregull, si të është dëshirë. Stomaku nuk pyet për estetikën e hedhjes së frutave të detit.
Tash do vazhdoj edhe me një shtesë tjetër. Tani, shmangja e ragus bolognese dhe e mishit të grirë dhe përbërësve të tjerë dhe zvendësimin e tyre me fruta detit e bën këtë pjatë më të lehtë, ndoshta më të pranueshme për organizmin në këtë stin pranverë. Shumë e vërtet, sepse në Europë tash siç janë mësuar të hanë për shembull ragu bolognese është pak më ndyrë autan. Ne kemi mundu të afrojmë diçka më të lehtë, sepse edhe koha vetë tash i favorizon se është shumë nxehtë. Kemi të ofruar diçka shumë më të lehtë, autan me fruta detit, jo shumë ndyrë, është shijshme, autan jemi mundu të përshtatemi pak a shumë edhe me kohën tash. Që edhe stina mos na kushtëzoj në konsumimin e lasanjave. Kjo është shtesa fundit që do vendosim. Tash i vazhdojmë i vendosim pak gjërat më bukur, sepse është shtesa fundit. Edhe normal për syrin e një klientit që do ta shërojë edhe pjatë, normal që duhet bërë sa më bukur. Shtojmë djathë nga sipër. Siç jemi mësuar duke parë shumë veta përdorin beshamelin, si shtamen e me ragu. Në këtë rast nuk përdoret beshamel, vetëm djathë. Beshameli ka qenë vetëm për pjesën e poshtme të tavës. Për pjesën e poshtme, përdorim pak edhe nostë frest. Edhe vazhdojmë vendosim midi. Sasia midheve që mbetet, e shtojmë nga sipër. Duhet të theksoj diçka se midhet do të jenë më përpara të hapura, në mënyrë se hapja kësaj e mira është të përdoren vetëm me limon, as pak ujë, sepse marrin një shije shumë të mirë. Shtojmë shumë pak djathë që ta marrin edhe midhjet. Kjo pjatë është gati për furrë, temperatura kësaj do jetë 200 gradë për 30 minuta. Tani që është një pjatë, një tavë fantastike nga pamja. Mezi presim që të shkojmë dhe vendosim në furrë dhe të shikojmë dhe rezultatin në fund që padyshim do jetë fantastik, mrekullueshëm. Shkojmë. Kanë kaluar disa minuta dhe recetën tonë me lasagna e kemi gati. Siç e shikojmë ka marrë edhe ngjyrën e duhur, një ngjyrë tamam të bukur, të lezetshme, jo të nxirë shumë, sepse kemi parë shumë vende se raguja bolognese e nxi pak më tepër, kjo ka marrë një ngjyrë, një faqe shumë të lezetshme. Edhe vërtet shumë e shijshme. Po sigurisht për këtë nuk kemi fare dyshime, sigurisht se e thamë edhe në momentin që e përgatisim që duket një recetë vërtet shumë interesante, që rrallëherë e hasim në restorante, një lasagna me fruta deti. Vërtet është shumë e veçantë për vendin tonë. Edhe kjo pjatë mund shijohet vetëm te restoranti jonë Hola Restorant. Ilit lumshin duart, falenderojmë shumë për këtë recetë që ndava me ne. Ishte kënaqësi që kishim këto. Faleminderit. Ju bëft mirë, mund ta provoni edhe në shtëpi tuaja këtë recetë. Nëse jeni mësuar të konsumoni ose të gatuani lasagnën tradicionale, më përpara ndoqit pra formën se si të realizoni bolognesen e famshme, këtë herë ne do ju tregojmë se si të realizoni lasagne pak më të veçantë, mbase nuk e keni parë më përpara, të paktën edhe unë nuk e kisha parë më përpara, por gjithmonë Recete nuk kanë të sosur në programin tonë. Do të realizojmë një lasagne me role, apo jo me Julianin. Kjo është kryesorja, do jemi së bashku. Lasagna role është shumë e veçantë, shumë e bukur, ndryshon pra nga lasagna tradicionale, qoftë në formën që do të realizohet, por edhe në përbërësit që do të përdoren. Edhe unë po them pa humbur kohë, përbërësit që ju duhet të keni në shtëpitë tuaja për të realizuar të recetë. Sigurisht petet e lasagnës nuk diskutohen, është prosciutta, djathi, janë kërpudhat, djathi parmigiano sigurisht dhe hudhra, krip piper nëse dëshironi pastaj, po edhe mund të ta evitojmë, sidomos piperin njerëz. Sigur, edhe kripet duke qenë se është djathi. Megjithatë, në tryezën e gatimit asnjëherë nuk duhet mungojnë dhe prandaj janë aty.
Fillojmë pa humbur kohë tani. Pasi do presim që edhe ujtë në valoj, që do edhe çdo makaron. Patjetër. Valoj ujtë, pasi mos në ngjiten. Do vazhdoj me të presim përportat, që do bëjmë bazën. Por njëkohësisht do ndezim edhe... Do ndezim tiganin, sobën për të ngrohur tiganin. Po. Pak, vaj. Pak. Që të do skuqim përportën. Tani ku thua pak. Kaq? Pak. Thjesht ta lyejmë. Kaq. Po. Okej. Shumë mirë. Thjesht për skuqje siç jemi kemi bërë zakonisht, po. Kërportat i presim në kubike ose si të dëshirojmë, nuk është se... Nuk ka ndonjë prerje specifike. Ndërkohë uji ngrohtë është gati tashmë. Po. Shtojmë petet e lazanjës. Petet e lazanjës. Ti shtojmë? Do përdorim, po. Këtë hedh. Zgjidhi ti. Marr nga këto. Sa copë marr? Marr 4, 5. 4. 2 janë. Një haje ti po të duash, një anjeza. Atë. Kam frikë se mos më ngjiten, si t'ja bëj? Jo, nuk ngjiten. Ë? Bëj tjetër në cep. Ashtu. Edhe tjetër. Një sekundë tani. Kështu që duke qenë se ka hapësirë, i vendosim vetëm nga 2 nga 2, aq sa duhet nxjerr, që mos të na ngjiten bashkë. Ky është risku kryesor. Ja dhe kjo është. Ajo pas ka fiksim që të fshihet. Është kështu, është nga këto të fshehurat. Ndërkohë, tiganin e kemi ndezur, e ke gati. Presim edhe na ngrohet pak. Pra, petet e lazanjës vendosini një nga një, mos rrezikoni që ato të ngjiten bashkë me njëra tjetrën, kështu që pak minuta do lazanja që të zbutet, të zihet, se mos harroni, kjo është një recetë e cila do kalojë në furr apo jo? Po. Kështu që s'është e nevojshme që të zihej mjaftu aq sa duhet pra për të konsumuar, se do kalojë edhe në furr. Hidhini? Hedhemi thelpi hurdhër tek vaj, që të marrë aromën e hurdhërës. Patjetër. Kemi edhe vaj që është me aromë hurdhër, po në fjalë që është i gatshëm. Ne përdorim vitalin gjalpin e tretur, se ku ka më mirë se sa të gatuash me gjalp. Kjo është kryesorja. I shton shijen e tjerë. Dihet tashmë. Ndërkohë, hidhe një sy petëve të lazanjës, me shpresën e madhe mos janë ngjitur. Ja. Nuk janë ngjitur, okej, edhe pak. Sa po ato dyja që hodha unë do zihejnë, pra do zbuten mjaftueshëm për t'i manovruar. Do hedhëm 2 të tjerat. Edhe beshameli është pjesë përbërëse, apo jo? Pa beshamel, lasagna nuk ka kuptim. Beshamelin e kemi të gatshëm që në recetën e parë që realizove me anjezën, kështu që se ta bëjmë nga e para kur e kemi. Nëse e keni humbur se si bëhet beshameli, YouTube e dini vetë. Ta themi? E themi. Atëherë, fillojmë duke skuqur, duke hedhur shtuar pak gjalp. Po, gjalpi sigurisht. Po, më pas shtojmë mielin, ka vardisim pak. Atëherë shtojmë qumshtin, duke i trazuar të gjitha në mënyrë që mos na bën kokrizat. Po. Atëherë shtojmë arrën muskat, djathën parmigiano dhe pak krip. Varet nga shihet pastaj. Dhe ja te ku bë. Mjafton që ju ta trazoni mirë që mos ngelen ato kokrizat dhe bëhet një masë homogjene. Si duken? Pothuajse janë gati. Pothuajse janë gati 2 të parat. Ndërkohë, në tigan kemi hedhur gjalpin e tretur vital me hudhrën. Të kalojmë kërpullat andej, si thua? Po, pasi që të na marrë edhe pak... Okej. Shiko, kemi një problem të vogël me sobën, sepse kjo soba ta kalojmë të ndroj vatrën. Po, më mirë. Më mirë. Si që unë këto i kam edhe gati. Këto kohët e fundit, kjo soba mua më ka shumë inat. Mbase mos përbën se po vion pak më shpesh se ç'duhet? Jo, ti je në rregull, se ma nga bërë edhe herë të tjera kur s'ke qenë ti. Kështu që jemi në rregull. Kemi gati. Okej. Pasi nuk duhet t'i zgjejmë edhe shumë që kur të bëjmë role nga... Po, të mos dëmtohen. Po. 2 fletët e para të lasagnes janë gati. Tani hedhëm edhe 2 të tjerat? Po. Shumë mirë. Përgjithsisht, në market gjeni fletë lasagne sa të doni. Mjafton që ju të dëshironi të realizoni recetat të tilla ku bazën e ka pra lasagna. Në fund të fundit janë
makaronan të bëra në këtë lloj forme, se njëjta recetë është në brumin. Thjesht ndryshon forma, siç Vetëm janë forma. penes apo spaghetti. Eksakte, kështu që pastaj kur gatuan është tjetër Po, gjë. është Është recetë tjetër, recetë më vete. Recetë e lashtë është një produkt ose nën produkt, se nuk është produkt i mirëfillt, është një nën produkt, pra një recetë e cila ka shekuj që udhton nëpër Europë. Por interesante ishte në fakt, besoj ja keni vënë keni patur vëmendjen e duhur për të ndjekur edhe historikun, besoj unë, po megjithatë për ata që nuk e ndoqën unë po përmend një fakt që e famshme, shumë e famshme domethënë, lasagna është bërë rreth vitit 1935. Atëherë ka filluar që të jetë e shpërndar kudo që u bë edhe një ndër recetat më popullore të Italisë, se origjinën që në kohën e romakëve ka, kështu që aq e lashtë është. E ta mendosh që kulinarisë sa shumë gjëra i ka dhënë Italia. Po, to është realiteti. Kjo është e vërteta. Nëse ti po filloje me historinë tënde, unë po vazhdoj me historinë time këtu. Vazhdo me historinë tënde. Ke hedhur kërpudhat. Kem po. Pasi kërpudhat pak duan, nuk është se duan shumë që të... Po, një gatim të lehtë. Thjesht që lehtë. Pasi edhe do zjej në furrë. Edhe kem pothuajse gati. Janë pothuajse gati. Ndërkohë, dy pjesët e tjera të lasagnës janë duke u zjerë. Mirë, unë vërej që nuk është një recetë e vështirë, është... Jo, nuk është... E lehtë. Dhe madje shumë interesante, nuk isha mësuar të shikoja lasagnat në këtë lloj forme. Jemi mësuar gjithmonë me atë, me ragun e famshme, me ndonjë opsion tjetër. Kur e mendon hol, tani shumë prej jush jeni duke na ndjekur, madje edhe Juliani, mbase nuk do jetë dakord me mua, po kur e mendon hol, ngjan shumë me musakana, ëh? Domethënë si formë, nuk ka të bëj fare me pjesën e procedurat që ka. Po kështu, shtresa, po. Ngjan me musakana. Dhe musakaja përgjithsisht duhet të ketë se s'bën edhe beshamelin. Kështu që është një pikë e përbashkët. Tani do thoni ju nga e ka origjinën musakaja, nuk e di. Do pyes dhe do ju them. Unë që njoh vetëm musakan famshme greke. Tjetër normal se nuk është se ka dal nga grekët, musakaja. Musakaja thua është greke? Nuk e di. Te 100% nuk e di. Okay. Po më sa kam dëgjuar, por mund të theksoj edhe mënyra e të bërit musaka nuk është ashtu ndryshme. Është e ngjashme. Është shumë e ngjashme, po e vërtet. Kurse grekët përbërë si që ka, i kushin në frytezë, fjalë me vaj të bollshëm. Kurse si në Italia, po dhe këtu në Shqipëri, kam pa që i bëjnë në zgarë produktet. Që kjo është e mira nga ana e yndyrave. Të mos të marrë shumë yndyrë. Kjo është ndryshimi i mushakas të Greqisë me të Shqipërisë apo Italisë. Ma më pëlqen më shumë kjo shqiptarja. Po. E mishë të grirë, me patate. Kemi përse gati edhe njerë si janë letët, mirë janë. Shumë mirë. Heshim edhe këto. Që të naftohen pak, që mos të lësh gishtrin të aty, se të mos harrojmë që po i nxjerrim nga uji i valuar. Kështu pra, kemi... Të marrim edhe... Do fillojmë të shi me... Me mbushjen. Mbushjen. Okej. Do bëjmë tani mbushjen e musakas, lasagnës, me që ishim të musakaja, për përmendim, bëm një krahasim të lasagnës role. Në hap dhe nepsi tani për musakan. E një lugë e vazhdojmë të hapim. Pra e lyejmë në një farë forme me beshamel letën e lasagnës. Tani, marim prosciutën. Një prosciutën edhe djathë. Djathë. Ti kemi djathën e prerë në feta. Dhe të largojmë pak se në gjanë shëmtuar shumë. Prosciutën do e presim njërë në mes pasi që mos në dalin cepat. Kjo është çështje estetike pastaj. Po. Edhe tjetrën. Ndiqeni me vëmendje, sepse realisht është e thjeshtë dhe shumë interesante si recetë. Është e veçantë. Vazhdojmë me pjesën e djathit.
Djathin mund ta shtojmë edhe të grirë në rende, nga ana e trash, jo siç kemi parmigianon e grihot. Që janë ata që janë me fijet më të mëdhaja. Po. Tani shtojmë kërpullën. Do shtojmë pak. Me mirë me... Më mirë përdor një lugë se... Si pak do shtojmë, nuk do se do shtojmë shumë. Okej, gjithsesi. Se ero leja i mbledh gjitha në brendësitë të saj. Pak. Do fillojmë me mbledhjen. Tani fillojmë me mbledhjen. Jemi gati. Një është gati, do të cilë tavën unë ty, ta lyjë me pak vital. Do e presim dhe në mes. A, do e presim në mes? Po. Okej. Pak kujdes që mos na hapet. Po, mund ta lëm ashtu, nëse dëshiroj? Jo, mund ta lëm, por del edhe shumë e lartë. Okej, ti e di. Pasi në të brendësi nga lart do shtojmë akoma besamel. Në fund. Okej, mirë, në rregull atë. Ja të bëj pak hapësirën këtu. Që të vendosim edhe tavën. Përse do vëm shumë. Përse që kemi edhe tjetrën. Tani, të njëjtën procedurë bëjmë edhe çfarë keni nevojë? Thikën. Ja. Të njëjtën procedurë bëjmë edhe me pjesën tjetër të lasagnes. Pra, do bëjmë 4. Sapo ju treguar mënyrën se si ti realizoni. Mua më gjakan shumë interesante në fakt. Gati si finger food, që janë të thjeshta për të konsumuar. Dhe një ndër problematikat më të mëdha që ka lasagna, le ta quajmë, ose ajo lasagna tradicionale me ragu e tjerë, është edhe vlerat e mëdha kalorike që ka, me thënë të drejtën, sepse është pak e rëndë, mos tregohemi hipokrit tani, është si ushqim i cili ka kalori shumë, por kjo mënyra që po bëjmë në ditën e sotme, të paktën kemi evituar pjesën e salcës, pjesën e mishit të grirë, dhe po e bëjmë një formë e cila është pak më elegante dhe më e veçantë. Vazhdojmë me të tjerat. Gati më vjen ta bëj unë të tjetër. Ta lë një rëndë? Lëre. Okej. E gjatë ditë që ke bëj ti se pastaj do e shkatrojnë do njërën unë, e do më thoni pastaj më shkatroj pjatën, do ankohen pastaj stafi do thonë janë e prishi një vakt e tjerë, kështu që më mirë bëj ti. Edhe këtë kemi gati, marrim prosciutën. Prosciutën tjetër, siç vazhdojmë edhe me të parën. Po, është e njëjta procedurë, pra. Shtrojmë petën unë po i quaj petë, pra fletën e lasagnes, beshamelin sipër, pra e lyje me beshamel, të cilin e kemi bërë më përpara. Vendosim prosciutën, djathin, mundohuni që të mos dalin cepat e djathit e prosciutës jashtë, për çështje estetike. Sipër i vendosim edhe pak kërpullat e cilat ne skuqëm me vital dhe është gati për të vendosur në furrë. Tani gati, të vendosim në furrë një herë, këtu në tavë, pastaj do i hedhim beshamel, kam përshtypjen unë. Po. Do i hedhësh sipër? Po, sipër. O zot, do bëhet bombë. Bombë shije edhe bombë kalorike. Edhe me pjesën tjetër. Dhe të mendosh që kam filluar unë të flas tani për pjesën e kalorive. Unë. Ti kështu. Unë kështu. S'mërri fare. Jemi pothuajse në fund. Si? Jemi pothuajse në fund. Jemi pothuajse në fund, okej. Kërpurta nuk lam hiç. Vazhdojmë me... Dhe tani i mbledhim. Dhe i presim në mes. Që është bërë me të parë? Po, është e njëjta procedurë. Po. Për të pasur pak punë ka se do jo ande jo këtej. Jo, nuk është shumë edhe argëtim. Nuk është shumë e komplikuar. Kam përshtypjen që po ta provoj unë, mirë do shkoj, se mua zakonisht nuk më ecën një gjë nuk më shkon mbar. Ndërkohë, shpejt e shpejt vendosim edhe këto dhe i hedhim beshamelin sipër. Që kam keq sot në sëndë më shën. Beshamelin. Hedhim dhe beshamelin dhe do ta çojmë me njëherë në furrë për t'u pjekur.
Ne do qojmë lasagna role në furr, ndërsa ju do ju qojmë në reklama në këtë moment, ndiqni publicitetin, më pas do rikthehemi sërish, do jemi prapë me Julianin ku do gatuajmë një tjetër recet. Publicitet dhe rikthehemi pas pak. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtepin tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një njëjtë emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, do të klikoni këtu.